Tërmeti 26 nëntori 2019 ndori në parë rrezikun që sjellin depozitat e ujit të vendosura mbi terracat të pallateve. Nuk munguan rastet ku rrezimi i tyre shkatroi edhe pjesë të ndërtesave. Sipas inxhinierëve vlerësuesve të tjerësh, rrjedhja e ujit hyn në beton dhe mund të krijojë probleme me kalimin e kohës. Fillon ndryshkja, bien soletat, pasi nis fenomeni i amortizimit të armaturës duke ulur kapacitetin mbajtës të strukturës. Përveç kësaj, ato vendosen bashkë në kafazin e shkallëve duke i dhënë një peshë të shtuar soletës së pallateve. Për të dhënë zgjidhje këtij problemi duhet ndërhyrje e pushtetit vendor. Për banorët e këtyre pallateve, ato janë shndruar edhe në burim konflikti, veçanërisht pas tërmetit të 26 nëntorit 2019. Pasi, banorët e katëve të larta kërkojnë që të hiqen nga terracat e pallateve. Por megjithëse kanë kaluar mbi 21 muaj nga fenomeni shkatërimtar, numri i tyre mbetet i lartë dhe situata nuk ka gjasa të ndryshojë së afërmi. Bashkia e qytetit bregdetar jo vetëm nuk e sheh si një problem për të zgjidhur, por në terracën e godinës mban një depozit, duke i shuar shpresat për ata që përballen në përditshmëri me këtë rrezik.